As kam ba, as motër, as nënë, as baba, as kërkan hiq. Dy djemë të mi gjithë se kam më ta së vinë. Kur? Qa të mërzit në O, nuk bë me koj. Ta unë më kanë dek, dy vllaznit nënë, se nëna krejt. Kërkonën se kam. Që sa mirë je këtu, apo që sa mirë je këtu? Dje kur kene ta fëmija, ku më kohit. Pse kohit? Se u mërzita, diçka kur e posh. Të Allahu më shtet. A të ka pas rast që të ka thonë najherë burri, naj fjalë, po, që s'ki fëmi, që s'keni jo, pas fëmi? Jo, kurrë s'më ka thonë. Kurrë s'ka thonë? Ja, edhe kom thonë, marto, ase ka thonë për jetë s'martojnë, se unë jetim, ti jetim. Përshëndetje, a je lodh, a je mirë? Jo, mirë, mirë jam. A po më tregon qysh po kalon këtu? Mirë. A po të presin mirë? Mirë, vëlloj. Kena lënë teshat, na këqyrë. Ju këqyrë. Na nderon. E kur e të prunë? Edhe këtu tjerat motra. Edhe këto sillen shumë mirë me juve. Po, shumë mirë sillen. Që sa vjet je këtu? Na që 4 vite. Që 4 vjet. A më tregon kur të prunën për herë të parë, qysh e, u ambientove me këtë vend? Sa të vështirë e po atë? Vëlloj, kur jam marrë, vështirë më ka ardhë bë. Veç puna e plakut. Veç puna e plakut. Puna e plakut se në nëzini se u në boj bret. Po. Edhe unë e thmija, kërkonën një. As kam do, as motër, as nënë, as baba, as kërkan hiq, hiq, hiq. Vet, krejt? Krejt vet. Dy djemë të mi gjithë se kam më ta së vinë. Kur? Veç një djali kur natet na vje, bëri me ko emnin, aj në enët. Qështu, faleminderit për tina, se tjetër kush jo. Kërkush s'vjen me ju? Jo, vëlla. A ki të Edhe një kushërin e burrit edhe aja për na vje këgja shpesh. Qaja për na këqyrë, që ta shokon apet një dit, na nderon, na këqyrë. A ki tentu me i thirrë dikon, që bile me pas një kontakt me ta? Vëlla, jo kërkon, se më të me një telefon të keq e kam, nuk po muj me to me thirrë, a kështu është nalë në kurrë, Dal. Dal. Në sheherë dal, a ne, a ne, kur mrena s'rri. S'rrin mrena, je e jo. fort hala. Hala e fort. Hala e fort je. E... Me plaku nuk po mundet. Plaku nuk po mund me dalë kërkun. Me, pla, me plakun jeni ardhë këtu po, bashkë? Me plakun. E puna e plakut e morë se kom për tu morë, që të vesh ma se po më këqyrin, po më nderojnë motrat apet. Ma mirë, a? Ma mirë. Ma mirë sa atje ku je ku. E ma nga të mjekët, e ma nga të në e këtu po na këqyrin. E qysh erdhën... Po na i dhonë kokrrat, unë e s'përdore kokrra, veç plaku po e lëvoj. E qysh erdhën me të thonë që duhesh për me ardhë këtu? Ma lojë më trem po të kallzin, në nëzi që e syvë, në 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 këputën rrymën, s'kishëm rrymë, plaku bash mirë nuk poke. E një djali vllau tina e thirri gazetarët. Erdhën na këqyrën, na qitën në kamerë, edhe e thirrën Bekim Jasharin, tha Bekim, a bëhet, tha, me ardhë, tha, me marrë qëta, me qu në dëm pleqve. Po. Erdha, e tani kur erdhë, bile ja nise po bëj gorë me plakun tem, tha, dhe kur e rujshëm, tha, gjonë bashkë, as ti, as e ke ru ti, as ke. E ja nise po kesh, tha, pse? Thash kur, thash, dhe dhe i kom por, thash, rahat s'mi ke lanë. E keshke, tani, kur pja bo plaku, tha, cëllë ke i rritë Bekim, tha, që qaj. Dul hype në kerr, unë të kojtë të bërti që ashtu, veç e kom çelë derën, e dyla hypa në kerr, erdha këhon. Kur erdha në pa Nurije Istrefi, a këtu, pe Vojniku. Po. Thashë pe bëj grave, thash, a dini, a Nurije Istrefi këtë, tha, valla, e s'di, s'më kallzeshin. Kur u ngjita nalt me Bekimin, Bekimi e çeli derën, tha, që ta kom pru, tha dhe i shyqe. Kur e kom gjetë ato, më ka gosë, këna me gjetë nanën tem. Pse, e ki pas shumë shoqe të mirë? Dhe qyshe, aja qika e kunatit, e ka po shoqe këto. Po. E aja e ka kallzue që qështu qështu kena me pru në dëm, veç aja me gjetë ty aty, dhe këtu kena me gjetë kush e dekonën. Po, qashtu. E tash me to e me këtu u knaqëm. U knaqëm. Po, vallaj, sa e shumë hajgaraxhi është. A po më tregon atë a të ka nxirr telashe burri kur e, nuk ki pas fëmi, a të ka met ty pikë që s'ki mujtë për me pas fëmi. Vëllai më ka met, po më tre vëllai dhe se e fëmija gjështë po dy. Pse po menon kështu? Pse po menoj se të pishe, dje bile ja nise një grua që të po konë, të e kam djemë, të kam qika, të më kanë lëpi kodhe vetën. E që të vinë? Ma mirë heq, se me po se me, me të kupë zemra. Me të kupë zemra, që është është? A kështu... A të ka pas rast që të ka thonë najherë burri, naj fjalë, a din që ty të ka prek që s'ki fmi, që s'keni jo, pas fmi? Jo, vëllai, kurrë s'më ka thonë. Kurrë s'ka thonë? Ja, edhe kom thonë, martu, ase ka thonë për jetë s'martu, se unë jetim, ti jetim. Dytë jetim? Dytë. Edhe të ka dashtë qashtu? Vëllai, po. Edhe kurrë s'u martua. Edhe kurrë s'u martu. E, kur të pronën këto, e, do me thonë, sa kohë t'u duf për m'u ambientu me venin? Veni e mirë, mjek nga, tëna nga, motrat po na këqyrin, po na nderojnë, na i lanë teshat, ma mirë nuk, nuk bën. Nuk bën ma mirë. Jo, vëlla, edhe më mënolë, se mënolin. Pos Nurisa, e ki diko, dikon tjetër shoqe. Deri në fund atje dal, kurrë s'më thujnë pse po del. As nuk thojnë sen. Veç që më thujnë, ka herë, o ruje se për shkel kur sa diçka, thash hajti se më më shkel kur jo. Je e fort hala. E fort jam se nanën e kom pas qështu. Nana pej Mitrovice më vike kom. Në kom të ka pru. Pasha Zotin e kom vike të unë në kom prekaz e kur nuk u gjake. Po nana më ka hjek shumë. Ka hjek shumë. Nana më ka hjek shumë se reja soje më një dhanë në aty, në bukë se dhanë, kur gjë jo. Tani aja ngrauta smut. A pak pa dek e ka për nisën mi gju nëj. Nanën tem, po dhe në kanal ka nisë ma gju nanën, mos me po këfu më nësë. Ku, ku. Që atë më zhit në Oh, nuk bo me kajt. Mos, se s'bo me kajt. Se tash ajo, ishalla ajo është tu pushu në xhenet, e nuk ish pas që me të pa që shtë. Tonë më kanë dek, dy vllanit nënë, se nëna krejt. Kërkonën se kam. Që sa mirë je këtu, apo që sa mirë je këtu? Me shpe që morë të me këtë motrat atje, po hjeke pak mërzi se dje kur kene ta fëmija ku më kojt. Pse kojt? Se u mërzita, diçka kur e posh. Po nuk bën me u mërzit, se tana në shnet juve ndikon ti dush me bu e fort, që sa mirë të kanë prit këtu e po rrinë me juve, po bojnë muhabet me juve. Një vlla më ka dek edhe ai ka të metë, që shtë e neshnë në Gjermani, atje se se kanë këthy ka. Po. Se ja bone veti. Erdhe shlipe i komunës vetë këtu, e nuk erë, ka unë të një kur dhe që është në atje dhe në urë të vetë. Po. Veç në gjithë mërzit në vëlloj. Pse thoj njeri duhet me kon i fort siguri? Ja lo s'po muj qëndroj hiq. Veç kur më bjen në men për nënën, Kur më ka ardhë një herë, tha e me qika e më thotë që e pas këtë rrem më thotë që të, o pasha Zotin, jem çu në zejke hauna, jem çu kom pjek flinë, kur e çu ka gjetë gatshme, ja kom dhonë krejt me veti. Krejt me veti. Me veti ja kom dhonë. Ajo sigurt është ni krenore për ty. E sigurt, kështu që hiq mos ta nin, ishalla është tu pushu në xhenet ajo. Ishalla, Allah, mu ka dhimë se ka hjek shumë. Kanë hek, edhe ti pas ke hek. Edhe ti pas ke hek. Vetë, se jëm ko dhe një vend në shkune, në Polac, ku mje katje, ku mje këtu në Prekaze, po apet jëm pështet Allahi. Zoti na nimon krejtve. Të Allahi jëm pështet. E të që ke plak më ka me që më ndel kërkun, po mje gjena petina. Apet shyqyr që e keni njëni tjetrin. Jo, po, po, me dalë kërkun s'më mundet. Po s'munet, se mosha jo, besaj. Me në këqyrë, po në këqyrën, po aliminirë për tyne, po e ke po mërzi, nuk mund një hje kërkun. Ja, qashtu to, qashtu, po, po të kuptoj, unë nuk kam qef veç ti me u mërzit edhe me, me ndiku në shnetën tonë, se tani që na vy neve, kurgjo, duhet, për me, po. duhet mu bu e fort, Jeta vazhdon, ka Zoti të sprovon me sprova, të lish fare. Dje më lek zemra kur e poshë, dy qika kajtën, se edhe gabun, diçka të një nësën po kojnë, unë e li për zemrë për herë ja nisa. A kështu faleminderit tanë për qofë më kapin. Krejt kapin për qofë. Pasha Zotin që se dalë pe ati të këne gratë. Dhe një policë se të për qafe mu. E qysh mos me të kap ty për qafe? Ti a po sa e mirë koke. Ti, ti nuk bën me u mërzit, ti duhesh me u bo e fort, e unë e kom ardhë apet me ju pa, e kom e majtë fjalën që kom thonë kom ju pru lule. Se kom bo hajgara po të folë, më to. A po më falë? E më falë, se për një me kom bo gabim, që s'ju kom pru lule, e mu pikë më ka met. A më të më kanë hjek të njëherë, mule me kurë, mule me lidhe, pasha Zotin dhe i kom livrue. Ki livru? Vetë, pasha Zotin përse, pa baba i këtina ma nuk mujke, mm -hmm. djemë anej anej, pasha Zotin kom livru vetë, kom qitë farë vetë, tana vetë, po apet, Apet e fort je. E fort jam. S'bën me u dorëzu. A kështu për zemrë jam e ligë. Jo, jo, nuk bën me konë e ligë, duhet me konë e fort. Jo, e ligë jam, diçka me po në mo. Jo, që s'i ka shë kurgjo, të natë mira ti ki. Burrin e ki ngat, pak është pa jo, qef, po, po, po. boll që bën muhabet me ta edhe e hekni mërzi me njëni tjetrin. E kur pe që e ka herën në Skenderaj, po do të më shku me morë toksin. Po. Morë me morë, me që edhe me pru. Qashtë. Ka gjë dhe pore po më shkojnë, të në kukra. Po, krejt buhen. Qa me bo? Krejt buhen. Hiq mos ki gajle. Unë të falimderit shumë që ti ki nda ku me neve, edhe që e ki kallzu këtë histori me neve, e nuk du me u mërzite. A më premton që s'ki me u mërzit? Oh. jo, tash unë e po rri qëtu me juve krejt, a të rri qëtu? Rri me ne. Mos u mërzit, a i ka një. Faleminderit shumë prej teje. A po sheh Zoti të sprovon me të li çfarë sprovon. që një dolë. Jo, hiq se, kurgjo. Na këni na këni... Si se... Hiq, o... O, sa dur të ftaftë. O, unë e qështu e mërdhit, jo. Faleminderit shumë prej teje. Mos u mërzit, nuk du me po më të kajt. Apo një, s'du me të po të kajt mu. Se qështu ki kajt edhe herën e kalume, fort jam bu nervoz të në. U kohë një ditë një qike kuqiqës, këtu, e që ka bu haj zëtë të ne, ka ne kë gjashon dhe të na. Të ne vetë ke qështu e qështu, e se tash, të ne e përcjella dhe atë për të jubre ktheu e ktheu, thash vallë oj s'kthejna. E u falë këtu, se mirë dy vllazni tha i kam, e nanë e babi kam, tha, po vllazni më kanë shku lartë, tha, veç këta dy i kam këtë pleq. Tha, se so vjetë e ki, tha, 18 vjetë. E dje dyla që të një grua këtë nuk dhe fletë bagrejnave. Po. I marrë tha i tere, si qojnë, i marrë i zdi, tha dimnit e pi ujtë e tyne. Për e lashtë tha ma të mira, tha nuk ka. Që ka e ka shpinë për. Po, a? Po. E ty atë ka jep, ata ka jep ty me provu që ato? Jo, mu jo. A një boll keq. Jo, lohe, ja, tha gjithë e marrë, tha një these mushe. Bese që ka që shko these mushe, fletë bagrina, me qepi shpije. Jo, loj, për që ata thaj nuk ka. Gjithë e nuk ka vjetë për vjetë. Hajde, brëse. A unë e di që me lullat bagrina me marrë shumë e jaseshëm. Po, se jo me, me fletë. O, sene që i keni bo ju në atë kohë, jonë konë shumë atë shnetshme se tash. Tash na nuk po dim kurgjo. Kur vëlloj, kum kurë, kum punu bëlla, se veç. E tash a jenë ato... Pasha Zotin me fort jam që tash atër. Se na treja. Jo. Ja, ja, e fort je. E fort mos u mëna. A ki hungër po? Po, hungër pak. Sheqer, boft mirë. Mirë gjithë. Faleminderit shumë për të. Hiq për s'ka dert. Hiq, veç du me të pa me u mërzite. Ja, loj. Jo, nashta po hi me punu edhe unë, valla qëtu me juve, se po knaqna me juve. Hajde, valla, kur dush në punë.